Unë i këshiri krejt të antë. Ama kjo jo veç të djem, kjo edhe të femnat. Po, Jo zakonisht veç të djemtë edhe të femnat, kjo ndodh njësoj, se tash Po, ti na... është njëjtë, me dikën të gratë. Me dikën për që u rrit, djamë për që u rrit nashta edhe djem në mrez veti, ose femnat në mrez veti, kjo është temë tjetër. Jo, se tash ka raste ku një burri martu me tradhton grun me një vajzë beqara, jo se nuk i një Po, tradhti. që Po ti ki them, dhe gratë martume që Kujt nuk i një tradhti? Qikës që nuk është në lidhje. Okej. Nëse një djali martum, Qysh llogaritet e kjo? tradhton grun me një, po ajo s'ka kanë me tradhtu. Ajo është Po, ajo vepër e thjesht, keqe, është mas vepër e pari papranueshme. Është e keqe që ajo është Po, në një nuk- mes që është Është marrë pjesë e tradhtisë, po ajo vetë personalisht s'ka kanë me tradhtu. Jo, ti Po, ke edhe raste sot që e është din mundësi- shumë mirë që Sot është mundësia vish nëse s'don, nuk Prapë ka, se unë nuk e prapë di. ajo është single, Domethënë, e vish vërtet, nëse është i s'don. martum, kur këtia ka marrë mendja, asaj Ai, jo, s'ka. jo, unë nuk po du me arsitu ato ose ato. Po, Apo më ama kupton? prapë se Po, kjo prapë po thjesht- dalim qatë mes që ajo është single dhe nuk ka kënë me tradhtu. Po ti ajo është, pa Ajo dyshim që është seni unë keq. mendoj që ajo është Je tu tradhtia bo- më e madhe, se është ka tradhton veten me një diçka që mund të mos jetë kurrë vetja. Nashti është, tani përderisa ati ja ka marrë Po dhe, mendja. atje do më thonë kjo arrin me ime në mes një çifti, me ndoni çift, edhe që kjo është problemi Po, më i veç kjo madh. nuk i bjan që hyn mes një çifti, Jo, nëse burri unë nuk po them don. është tradhti ndaj vetes, mas pari kur ja lejon vetes me hi me dikon që e din, po supozojmë që është i martun. Pse? Po, dhe Ti, dikush që e është i ardhmja jote- martum, Po, pse jo, ajo nuk është as pak në rregull, s'po du me arsitu ato. Po, ajo po du me ma i madhi prej problemi që ti thjesht je tu e po veten si një gjë të pavlerë dhe je tu i dhon hapësinë dikujt që ti e din që 90% mund të mos jesh me të. Po, por thjesht ndjenjat nuk Edhe e kontrollohen. din realisht. Nuk mundën me u kontrollu ndjenjat në këtë lloj aspekti dhe Po, shumë e thjesht, zakonisht unë nuk ma nëse shumë nuk i kam, ndjenja, unë mendoj që meshkujt kanë më shumë faj këtu se sa Gruaja jam, Po, normal. kërkoj folje, ka ndodhur qysh ka ndodhur, Kam nuk i kam respekt, po ndjenjat s'kam me. Fajin ma të ndjenja, madh, me si të gratë, si të burra, qaj që është në lidhje dhe e traton partnerin, faj është ai. Si të Ndoshta gratë, si të vajtrinit dhe burra. ndrina na Absolut japin që një po. mendim.